Për arsye të ndryshme, unë detyrova që t'i riktheja vajzat përsëri në Kosovë. Dhe më beso më dritë zemra tash që flas. E kuptueshme. Bleza ka 3 muaj që është rikthyer. Dhe në fund të dhjetorit ne mirpresim dhe dy motrat e tjera. Kështu që mezi po presi ti bëj bash të trija dashurit e mija. Në son po shioj këtë muaj, në maksimum. E të shrama dhe mështë në situatë. Bleza. Po, edhe në dhurata përpiqesh që ti jesh e veçantë ndaj mamës. Një kuror më duket së fundmi. Një kuror me letra, me karta. Do me thënë, në orën e mësimit, kur nuk e çfarë bën, bëj kurorën për mamën, shpotova pa ngrënë ai kështu ndaj notë keq, ndaj vërejtje nga zysha. Dhe nuk bën vetëm ata në fakt. Një ndër gjërat që Bleza bën pothuajse çdo ditë, mund të gjejë ndoshta kohën e pushimit ose mund të tregoj vet, por më përgatit ato letrat e vogla që ku mi vendos pastaj. Te rrobat, te çanta, para se ti ki për shkollë al tek aty tek dysheku ose... Edhe çfarë shkruhet aty në letra? I love you. Çdo dit, Bleza më bën dedikime të llojeve të ndryshme. Njëherë thotë jo mami më i mirë në botë, njëherë thotë që të dua shumë, po nuk ka gjë më të bukur sinqerisht se sa të çojësh në gjest. Ta nisësh ditën me këto dedikime dashurie.